Mua i shkur të qytetin e Durrësit, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare ka shënuar ngjarjet e rënda, që nga krimi në familje tek shpërthimi dhe së fundmi një zjarr i madh ka rënë në mënyrë aksidentale në një fabrikë. Fabrika në Qafzotaj u përfshin nga flakët mes ditën e kësaj të martë. Televizioni Adrianet sjell pamjet e mara në vendin e ngjarjes. Pesë makina zjarfikse mbritën menjëherë duke punuar për të bërë të mundur neutralizimin e flakëve. Për fat të mirë, nga ky rast nuk u raportuan për personat e lënduar, por dëme të mëdha materiale. Paraprakisht dyshohet se zjarri ka ardhur si pasojë shpërthimit të një bombule me gaz. Forca të shumta policie mbritën në vendin e ngjarjes dhe nisën hetimet e rastit për të mësuar shkaqet e rënjes së tij.